Personat arrestuar në Elbasan gjatë mega operacionit të tempullit 2 që ushtrinë të gjithë vendin, dolën sot për para gjykatës. Ata më rritë në gjykatën e Elbasanit në masa të forta sigurie. Trupa e gjyqtarëve të Elbasanit për shkak të volumit të çështjeve zhvilloi masën e sigurisë në 2 seanca. Prokuroria e Elbasanit kërkoi masën e arrestit në burg për të 19 të arrestuarit. Kujtojmë si gjatë këtij operacioni që ushtri në disa qytete, si në Tiranë, Elbasan, Durrës, Shkodër dhe qytetet e tjera, u arrestuan mbi 270 persona. Në fokus të këtij mega operacioni ishte goditja e shpërndarësve të lëndëve narkotike, si dhe mbrojtja e nxënësve. Policia e Elbasanit bëri të ditur se në kuadër të këtij mega operacioni ka sekuestruar armë zjarri, lëndë narkotike, kanabis, heroin, kokainë, peshore dhe gjithashtu armë gjahu, armë të ftohta, 42 celular, 18 automjete, tavolina pokeri, çipsa, si dhe pajisje si ato që përdor policia. Gjithashtu u sekuestrua një shumë e konsiderueshme parash. Nga ky operacion u goditen antarët e organizatave kriminale të trafikimit të drogës. Mega operacioni Tempulli 2 është ende në vijim dhe një tjetër person i shpallur në kërkim për drogë u arrestua sot në Elbasan. Policia thotë se i arrestuari është një 66 vjeçar dhe sipas hetimeve ka dyshime se është i përfshirë në këtë aktivitet kriminal. Ai ishte shpallur në kërkim në kuadër të mega operacionit Tempulli 2.